Një aksident i rënd është regjistruar në fshatin Çet në Devoll, ku një person ka humbur jetën dhe një tjetër është plagosur rënd. Sipas të dhënave, 4 të rinj, të cilët udhëtonin me 20 orë, kanë dalë nga rruga dhe përpasoi kanë humbur jetën drejtuesi i mjetit, Andrea Haruni, 24 vjeç, dhe është dëmtuar rënd pasagjeri me inicialet DB, 20 vjeç. Dëmtime të lehta kanë marrë edhe 2 të rinj të tjerë, të cilët po udhëtonin së bashku me ta. Mësohet se 4 të rinj ishin ngjitur në pjesën e sipërme të fshatit dhe kishin organizuar një drek për një maj. Sipas dyshimeve të para, ata kanë qenë në efektin e alkoolit dhe në mjet janë gjetur edhe një sasi e konsiderueshme me shishe bire, të cilat ata i kishin konsumuar. Pasi kanë mbërritur në vendin e ngjarjes, policia ka nisur verifikimin e rrethanave të këtij aksidenti. Paraprakisht mendohet se drejtuesi i mjetit ka qenë duke u përpjekur për ta ngjitur në një pjesë malore zetorin dhe ai ka batuar duke dalë nga rruga dhe duke shkaktuar aksidentin fatal.